Luizin sa ton koncertin në ditë parë në Amerikë. Prita ishte spektakolare, një ndër koncertet më të mëdha që është zhvilluar në Michigan të Amerikës. Padyshim shqiptarët e presin mjaft mirë Luizin, fenomenin I cili bëri bujt të madhe për afër 4 muajsh në Big Brother. Dhe me sa duket, ai pas ka pasur shumë fanca në Amerikë. Shohim disa pamje të cilët e kanë mbushur tej koncertin e Luizin